Vjen në jetë bebja e parë në Tiranë për vitin 2024, zbulohet gjinia e foshnjës. Kan lindur dy bebet e para për vitin 2024, pak pasi akrepat kaluan orën 00, një vajzë dhe një djalë erdhën në jetë në Tiranë. Të dy gëzojnë shëndet të plot. Vajza ka lindur në maternitetin Koço Glozheni, ndërsa djali ka lindur tek mbretëresha Geraldine.